Ceremoninë e varrimit të Akademikut Idreza Jeti e organizoi Akademia e Shkencave e Arteve të Kosovës. E kjo ishte krejt çfarë bën institucionet kosovare për akademikun dhe ish-kryetarin e parlamentit që ndroi jetë javën e kaluar. Me këtë mungesë respekti të shtetit ndaj akademikut janë të prekur familjarët e tij. Institucionet shtetërore nuk kanë qenë aty afër. Ku është problemi, nuk e di. Është problemi mes institucionit dhe akademisë, apo institucionet nuk kanë dashur, por si familje mi të ndinjum. Sepse edhe a dite në ceremonin mërtore ose në mbledhjen komemorative në akademi, unë nuk e kom pa ministrin e arsimit, nuk e kom pa ministrin e kulturës. Pas kësaj, Ismaili thotë se kanë pasur telashe edhe që të presin njerëz për ngushëllime. Si pas ti, janë detyruar që gjithçka të organizohet në banesën e akademikut tashmë të ndjerë, Idreza Jeti. Pamja ose ato 3 ditë që ne kemi hapë për ngushëllime, kishte me qenë ma dinitoze nëse kishte pas mundësi më majtë dikon tjetër. Kemi qenë dakord të marëm dikon aty ofër një restoran, për shumë ka qenë pak enorme që familja nuk ka mujtë me përbalu. Muajin e kaluar humbi jetë tragjikisht zëvendës ministri Arjan Daci, që ishte i biri kreut të Ashakut, për të qeveria bëri gjithë organizimin dhe i ndau ndim 15.000 euro. E për akademikun Ajeti, zëdhënësja qeverisë do një tagashi, tha klanit për mes telefonit, se nuk është kërkuar nga familjarët që të mbahet në një akademi apo ndimes tjetër, në të kundërtën, qeveria do të ishte e gatshme. Ajo shtoi se kryeministri ka qenë për ngushëllime tek familja. Për të nderuar akademikun Ajeti, gati një javë pas vdekjes së tij, Universiteti i Prishtinës bajti mbledhje komemorative, pasi i ndjeri për një periudhë kishte qenë edhe rektor i Universitetit të Prishtinës. Ai që shembull për kolegët, studentët dhe të gjithë ata që njohen. Akademiku Idriz Ajeti ndroi jetë në moshën 102 vjeçare.